se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Moj se kam me ty, moj se kam me ty. Po me kë e ke, moj me kë e ke. Vetëm duke lëvizur sot ne, duke vrapuar, duke lëvizur, nuk e di pse kemi këtë energji nëse kam me ty. E kemi energjin çdo të enjte. Në çdo të enjte në orën 18 deri në 20. Deri në 20. Po sa pas 20 jeri, okay, jemi super relaxed. Tani ju të gjithë e dini që ne në këtë pjesë të dytë gjithmonë kemi disa komente shumë pikante për të bërë video pikante, pastaj komentet vijojnë me disa video që kanë qarkulluar në rrjet dhe kudo dhe më gjerë. Më gjerë. Dhe më gjerë. Kudo. Në rrjetet sociale. Unë mendoj që Alisit na ndihmoi me të parën. Unë kam me shtëpinë pak, po do përpiqem të koordinojmë. Ne kemi luksin këto që ti kemi edhe me pamje këto video. Tani kemi disa nuk i kam ato fiqe të pardonit. Kemi një byç këtu. Në sfond. I kemi diku këtu. Ska deja në është asë Kiara, si dhe Kiara? O Kiara! Si dhe, Kiara braziliane. Braziliane? Filloj kolona, shësirin Misheli. Shësirin Misheli. Misheli tani nga është. Se mirë Kiara nga Brazili. Po mundohet që të shkoj dhe Misheli në Brazili. Lëmë si ti majtë ja. Ka shku në Meksik. Sa ka shku gjitha që shijave? Mendoja se der ke veza skuqme, po që kanë qërshi. E ke të ndi, po përdor mua për të fshirë nga njësit. Po, Kiara, ti braziliana, mos u fshi. Pra, situata është. Ti ju nida nga je, se mirë. Nga durës. Nga durës. O përgullet zinë kënë. Drop, drop, të dyja. Ti përdora, të skrapin ti. Skrab. Po fërkojnë gocat. Skrabin e oltës. Ti që përbën ti tani është seksualizim. Ndaj është për braziliana Kiara. Do me thënë, situata është Dea Michelle dhe Kiara janë në dush. Po ku? Luizi dhe Olta po i shohin nga gjatë. Luizi po i vëzhgon me kujdes, me vëmendje. Momenti që na sjell shpinën është momenti më i bukur. Më i bukur. E a mi ti laut tamam tu kjo zot lahet fare. Na u do. Po si lahet robi tamam? Laut tamam se po lahet gjysëm. I ke rrafë syve, i ke zi më po. Ma i vërnesh. Ma i vërnesh. Aha. Prit se kemi gjëra më pikante. E paska për Alisi. Po pse ishte keq? Nuk e vaj me këtë pjesë nga fundi. Kishte një kompliment nga Olta për Kiarën. Tani flasim realitetin. Nëse Kiara është braziliane, Olta çfarë është me motor? Sepse i ka shumë të bukura. Në vërtetë. Tani pse bën kështu? Mos t'ia mohojmë. Jepi Cezarit atë që i takon Cezarit. Shis shumë. Si ta themi piç. Lezet që omli këto anglishtet që përdor gjatë programit. Shtu që ideja është këtu flasim fakte. Situa Alisi, ta perifrazojmë ne me fjallët tona? Do me thënë, Kiara... Ose pyet e Alisin për Olten, Kiarën dhe Dejan. Alisi, na jep një konfirmim. Janë okej të dyja. Kush është më e mira? Njëshi Kiara, dyshi Olta. Olta! Fiton Olta. Edhe pse Olta në një moment në këtë pjesën ku vajzat po bënin dush, ta Kiara paska alamet dyqe. Ku ti unë tani? Nuk jam... Ne nuk e kemi parë, me thënë të drejtë. Se kam parë më të vëvëndjen, po të ta shojmë tash. Do të kemi të tjera video të cilat kanë qarkulluar, edhe bëjmë i gati për të ndjekur të ratas.